Tepër nice qaforja. Hajde, bujna një foto unë te Arlin. Sa nice këtë na të duk, s'më kallëzove hiç. Nuk dham një kompliment një herë, unë ta komplimentova zinxhirin. Do me thonë, unë e muj me ble qit iPhone 17 edhe me pagu me 36 këste krejt produktet e mundshme të Apple i keni në stok këto, do me thonë. Ishte shumë bukur. Që sa nice po rren, mos më komplimento shumë se qërma u nazën i fejum jam. Që më po fon këka? Qysh me sill? A se den. Jena te iGirafa, monostori i pari autorizum prej Apple. Qëre tash? Jo mundi me thonë që ka edhe stora, dyqane tjera të autorizume prej Apple, po ky është i vetmi që ka produkte veç Apple. iPhone 16, so pas ka ra 16 që, 939 euro e 50 cent. A din që është e mira këto, që për shembull, nëse e blen qëto 940 euro është veç një seri ma i vjetër se so seria e fundit, mund është me bo me 36 këste me pagu. Qysh je? Tepër nice qaforja. Është e vërtet, është dukat për një me a, po që ai trash be këka dhe po të qërrej ka pak, në plus dioptrinë e madhe. Vëmendje. Qysh e ki emrin? Arlinda. Arlind, a pa qaj që erdhë ma herët që blejti AirTags? Po. A njëtë që më tha? Tha erdha me marrë një AirTag me ble, tha për gjyshin tem, m'ja vënu në rëp, tha që mos me hup. Po, do me thonë, kemi edhe klienta tjerë që vinë qështu për AirTags, për shkak që ju duhet për me pas, do me thonë. Amo me ruj gjyshin mos me hup. A bede në rast të izolum do të me konë edhe për juve kjo, a? A ka ndodhë një herë? Jo kështu për gjyshën, nuk na ka ndodhur, po por ty qështu edhe për s'kallzoj, çelësa nuk kallzoj ose kështu ty në ndoshta besë. po. E Se kështu na ndodh për çelësa ose për shembull mos mi hup ndonjë send me rëndësi. Apo ka interesim për produktet Apple? Po, njerëz, do të thonë, shumë mirë e kanë prit, për shembull, do të thonë që vjen klienti direkt edhe thotë apo jo marr, si jam shumë i sigurt që po blej, do të thonë direkt prej Apple. Edhe janë shumë i sigurt, do të thonë nuk kanë asnjë dyshime qa me ble ose Qashtu. Për çka po ka interesim ma shumë, kallzo Marlin? Çfarë telefona po blejnë shqiptarët e Kosovës më së shumti, se kur po them kosovarët po më gjuhen tani tjerë. Normal, më së shumti do të thonë ka kërkesa për iPhone 17 Pro Max. Okej. Po, Pro na Max, shitet a? edhe Proja. A që ke Pro Max? Po, kjo është Pro Maxi. Unë është mi po edhe karakteristikat e tij. I mirë po do këtë Arlind. Po, I bukur, shumë ka mirë. gjatë. Ka edhe tri ngjyra, do të Ja, thonë është që kjo ngjyra orange, e ka deep blue ose ngjyrën silver. A guxoj me prek këto? Po, lirisht mundesh me kështu. Me ngre, a? Po, veç shtu. Ah, okej. Po më duket si se ka ngjyrën e portokalltë, s'është as 17. Po, se për shkak që e kam bo virale. E vërtet. Po është edhe Proja, do më thonë që ka klienta shumë që e marrin që është pak ma i vogël edhe ashtu ma i përdorshëm. Qashtu. Po kemi edhe iPhone Air, edhe kjo është model ma elegant. U, qysh Do më ko ka thonë është qkë? model ma i holl, E që se s'pas ma në po. elegant. Sa interesant. Është shumë e ka, bukur, ka edhe Ma ngjyra seksi tjera. ka kjo Arlind. Kjo Shumë ka e bukur, do më fantastike. thonë, Klienta që dojnë ashtu ma elegant Apo, telefone me pas. e çka e bën të veçantë këto? A i ka performancat e njëjta, a ka Po, dalë performancat një i ka shumë mira, vetë se normal çipin e ka A19 Pro. Okej. Edhe ky, do më thonë, veç nuk funksionon me kartelë fizike, do më thonë vetëm me eSIM. Po më intereson me ditë, cili iPhone 17 blehet mas shumti? Normal, për ngjyrave na ka shku mas shumë orange, për shkak Apo? që u bo virale. E vërtet, e Po që portokall. tash ka nis shumë edhe ngjyra silver që e kemi këtu. Hajde, silverin, të kqyra. Edhe kjo ngjyra shumë U, e edhe mirë, kjo, nice, shumë po e ka. pasur ashtu, Po. do më thonë është e prestime pak me të bardhën. E vërtet. Edhe kjo ngjyrë është shumë mirë, edhe shumë e përdorshme ashtu, që ka nis tash më shumë me marr klientat, për shkak se ngjyrën orange pak e kanë përdorur shumë. Hajde, bujna një foto unë te Arlin, a? A kështë pritu? Jo, more. Për një me, hajde. Që se ky vet largohet, Hajde. apo që U, momentin sa që ta nice, more, afrohem, sa ky nice këtë vet. na të duk, s'më kallzove hiç. Nuk dham një kompliment një herë, unë ta komplimentova zinxhirin. U, tash ti a di qa ndodh këto, që sa nice pas kom dal. Ko, unë ko këna facer, more. Po, more, A? kështu sa mirë. Për një me? Ti kështu, apo dhe po të naje. Hop, edhe ndriçimi e vërtet. Nëse e ka ngjyrën e portokalltë, a i bjen që jo ma i shtrejt? Jo, çmimi nuk dallon kur gjo, veç për shkak do më thonë që u bo virale. Po jo, de, insistoj keni shok një ditë të i ketë portokalltit janë ma të shtrejt. I kishin kryja, bëjsha s'po ka Do më logjik thonë, qaj edhe sa. kjo mundësia kur e paguajnë klientat me këste ka 0% interes, vetëm që ky çmim do më thonë ndahet në 24 ose 36 Qashtu, këste. qashtu, që të sen kështu të pyet. Do me thonë, unë e muj me ble qit iPhone 17 1700 euro, edhe me pagu me 36 këste me 0% interes. 0% Blejnë ma shumë me këste, a blejnë me pare cash, kështu? Të na ndodh ma shumë me këste. Me këste, a? Nice. Me Shkak se edhe që kjo ju ka pëlqy 0% interes, pse jo? E Për vërtet. çdo muaj edhe nuk është që e vrejnë shumë klientat. Që ky MacBook Pro, fi po do këtë Arlin. Shumë e bukur. A? 14 inch është M5 qipi. Po, a ki MacBook ti? Jo s'kam. As unë s'kam. Të bëj së shpejti një M2 në pjesën tjetër. Unë e kom një Dell që më vjen marrë me marrë në kafe. A ke po nëse si ki mollën e gjithë atë. S'ki qenë zerë, veç për shpe e moj ato. AirPods. Okej, krejt, do me thonë veç një sen, se u myta të ndërprej. Krejt produktet e mundshme të Apple i keni në stok këto, do me krejt thonë. kemi në stok. Kemi AirPods 4, do me thonë këto janë standarde, Okej. 179.50. Po kemi AirPods 4 me Active Noise Cancellation, po kemi edhe AirPods Pro 3, kjo do me thonë edhe që e bllokon zhurmën e jashtme, po kjo e ka edhe atë efektin që ta përkthen live, do me thonë. Qysh ta përkthen kongën, a? Qa do që të është? 280 euro për shembull që ky produkt qëto, mund është me bo qëto me 36 këste, pavarësisht Me zbritje, do më thonë, prej 299.50 është me zbritje 279.50. Apo deri kur e kjo zbritje? Është zbritja vlen deri me 15 shkurt. E a janë krejt produktet zbritje aktualisht, a janë Kemi veç zbritje të caktuara, do më thonë i kemi AirPods Pro 3 me zbritje, Okej. i kemi do më thonë iPhone 16, 15, 16e edhe iPhone Airin me zbritje. Okej. Po ashtu e kemi edhe një ofertë të re, do më thonë për ora, nëse klienti do më thonë e merr orën serisë 11, edhe merr S3-shit, atë Okej. përfiton do më thonë zbritja ekstra. Qy, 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 qy. Ose kemi te iPad me zbritje A16 prej 429.50 e kemi në 399.50. Okej. Po nëse e merr pastaj edhe pencili i cili përshtatet me iPad, edhe pencili përfiton zbritje 10%. Qy. Do më thonë që me kombinu ashtu. Po, mirë shumë, ama mon veç pak si Po, letë mikrofon. Të provoj në qitor, qa po menon për orën tam? Që e kom qëtash, apo të pëlqen? E bukur, S'po jap që po, komplimente ti. Më fal. Kjo do me thonë i kap rrahjet e zemrës e kilometrat kalume, kalorit sa i ke djege, që to Po, sane, a? komplet i ka këto, po. O, e ka njonin punë. Ja po isha një ditë ama jebre për do ditë, si asi fëmije i... Aty fike. Po Ishte rren. shumë bukur. Që sa nice po rren, mos më komplimentoj shumë se qërë ma u nazën, i fejum jam. Që iPad ky po duket si laptop, çfarë iPad-i ky? Po, do më thonë e ka me Magic Keyboards. Qi, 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 e boj me një foto. Po që zoti mos harro mi fshi qëto foto Alin, se na merr dikush na downloadon, na bën horë. A mo shumë interesant që sa shpejt po punoj ka. Shumë punon shpejt, që kjo është 13 inçe. Apo? E, për ma shpejt, hala ma shpejt është Proja. iPad Qa po Proja. thu, kjo halo ma, Kjo shumë e shpejt, halo se shumë. breke u qel. Bash. Wow. Sa kushton kë, Arlin? A, 1449.58. 1400. Do të thonë vetëm kjo. Tani kjo është ekstra, diku 400. Okej. Edhe Kjo është 170. Qëra mëre, Version çfarë shumë i çfarë shpejt. eksperience me lujt loj? Më falë se e shqova, a mujna më janë holë dikon. E i shqetësum krejt. A, që atë. Apo lune janë asfalt, Ja, s'po lujnë. Arlin, a korra? Zakonisht fëmija ka një herë po vinë po lujnë edhe po vizatojnë. Po, a? Qysh është qëto a? O, e tash, m'ja moj drejtime? A është me, u, që më po fon këta? Qysh me sill? Do më thonë këtë stresin e jekin që lojë. E vërtet njeri s'po të vy ka laptopi sen. Sa është zbritja këto? Nga 429.50 në 399.50, nëse merr edhe pencil, e ke edhe pencil me 10% zbritje, do më thonë nëse i bën kombinim. Deri me të 15 në blinki. Deri me 15. Një ditë mas ditës dashuruarve. Po. Me të 14 Po, është na i dita e dhuratë. dashuruarve. Po. A pe blen, Ej. se që me lira është beja Po, të dashurës. E vërtet, e vërtet, e vërtet të menu kesh. Interesant, qa o kjo? Do më thonë kjo është për uh, cross body strap, do më thonë me kap në case, për kështu më lish. Shto edhe me qita ona, shpo i kum po dhe qika që e Do më thonë i ma kemi edhe krejt këto case-at për 17 Pro Max, 17 Pro, Clear Case, këto i kemi do më E thonë. krejt modele prej Apple ndryshme. këto janë, që i prodhon vetë Apple, do me thonë. Po, do më thonë krejt i quani. Okej, pas na me blin një për veti, se gjithë më duket që i marrë se i dorën e dytë, versionin pra- fake që u prodhu dikon në... Edhe për atë iPhone Air që tregova, do më thonë kjo është bumper, kështu anash, për shkak që është i holl, apo të që mos siguru Oh, klientit okej, që si goma. Me pas, po, e ka do më Nice. thonë këtë anash. Po ashtu kemi Sa screen kushtoi? protector. Sa kushtojnë këto shembull, mesatarisht? Varet, do më thonë që kjo bumper ke 49,50, kemi case 69,50. Çmimin e mirë paska. Ej, njerëz, qika që pej meje, mos harroni iGirafa.com Kejt qëto informacione çka pi jepi one prej dyqanit këto, monostorit par, monodyqanit par në Kosovë, të autorizum prej Apple, mundi me i marrë edhe në iGirafa.com Pastaj mundi me ardhë këto, mundi me blej çka dëni, do me thonë fjala e fundit e Apple është këto, mundi që ka ke kryesorja me 36 këste, do me thonë 36 këste mundi me pagu një iPhone 17, tash llogarite.